Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Këngëtarja Eneda Tarifa ka qenë në qendër të vëmendjes, jo vetëm për shkak të jetës së saj profesionale, por edhe për jetën e saj private. Divorci I Enedës u komentua gjatë, por akoma më shumë u fol për lidhjen e saj të re me basketbollistin Gent Lasku. Në media roz u komentua shumë lidhja e çiftit. Kjo pasi Genti është baba I tre fëmijëve dhe u shkrua gjërësisht që në momentin e divorcit gruaja e tij ka qenë shtatzan. Më pas u komentua edhe fakti që Eneda është më e madhe në moshë se basketbollisti. E teksa portale të shumta shkruan gjatë e gjërë për çiftin, këngëtarja ka vendosur për të folur publikisht për jetën e saj dhe të vërtetat e saj. Ndryshe nga herët e tjera, Eneda ka pasur në krah edhe partnerin që ta mbështeste. Genti për herë të parë ka dalë në media për të folur publikisht për lidhje me këngëtaren, madje u shpreh se ajo që tërheq më shumë atë të Eneda është pjekuria dhe maturia. Ai tha: "Eneda është një njeri I drejtë, shumë e çiltër dhe shumë e pastër. Është një nga njerëzit më punëtor që unë njoh. Ajo ka shumë dashuri brenda dhe këtë nuk ma jep vetëm mua, por ja u jep të gjithëve. Është një prind I shkëlqyer dhe unë vetë kam mësuar shumë nga ajo," u shpreh Genti. Ndërsa Eneda u shpreh se jo të gjithë duan që t'i shohin të lumtur, prandaj ajo ka vendosur të mos e ndalë lumturinë e saj me të tjerët, sepse ka shumë raste që edhe miqtë nuk gërzohen kur ti je mirë, këngëtarja u shpreh. Për sa I përket njerëzve që kemi vërdall, kemi vendosur që të mos I dëgjojmë shumë, të mos marrim shumë energjinë e tyre dhe vibin e tyre, sepse, të them të drejtën, sa herë që thua, jam e lumtur, sikur të marrim mësysh. Nuk I bëhet qefi asnjëriut, duhet të thuash që jam keq, jam e rrahur, jam viktimë e shoqërisë dhe në atë moment njerëzit të duan. Kjo është arsyeja që lumturinë ne do ta mbajmë private. Genti më një mirë dhe e di se si ai mund të më bëjë mua të lumtur. Dua të ndaj një rast. Një herë Genti është nisur nga larg. Ai ka bërë mijëra kilometra rrugë dhe më ka sjellur një lule të freskët, thjesht për të më surprizuar. Ajo ishte një kujtim shumë I bukur për mua, refajo këngëtarja, teksa tregon se është shumë e lumtur në krahët e partnerit. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.